të 7 qiejve dhe tokës. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetjet tona më të sinqerta ja dedikojmë njeriut më të zgjedhur në mesin e njerëzimit dhe ai është Muhamedi. Paqja dhe mëshira e Allahut të Mëdhërisht qoftë mbi të. Bekimet e Zotit të Mëdhërisht qofshin mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të sinqertë dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e Allahut dhe të dërguarit e tij deri në ditën e kataklizmës. Të nderuar xhamatli, të respektuar dhe nderuar rini. Ligjërata e parë në muajin qershor me temën Bullizmi, fenomen global, me përmasa shkatërruese tek nxënësit, por edhe tek shtresa tjera. S'ka dyshim, tema ndërlidhet drejt për së drejti për ngritjen e vetdijes fillimisht tek prindërit, pastaj edhe tek nxënësit. Shkaku që pse kam rrokur këtë temë për ta shtjelluar është sepse është fenomen alarm në glob, nuk është vetëm tek ne. Statistika besa në Kosovë janë statistika shumë të dobëta nëse krahasohet me vende të tjera, edhe pse Shqipëria ka statistika edhe në këtë fenomen. Por shkaku është se 1 qershori është ajo dita ndërkombëtare e fëmijëve, që bëhet me një farë mënyre një mobilizim dhe një ngritje të vetdijes për mbar njerëzimin, për ngritjen e vetdijes të drejtat që i kanë fëmijët dhe obligimet që i kemi ndaj fëmijëve. Pas një diskutim, fëmijët, që një numër i madh i juve që jeni këtu prezant jeni prindër, ose baballar, ose gjëshër. El malu wal banun zinatul hayati dunya, qysh ka thënë Zoti i Madhërisht në mënyrë shumë të kristalt. Pasuria dhe fëmijët janë zbukurimi i kësaj bote. Me plot kuptimin e fjalës, kapitali më i çmueshëm që ka dot njeriu. Mirë po, të jesh prind dhe të bëhesh prind kanë dallim shumë njëri prej tjetrit. Pra është fjalë që përdoret edhe tek ne, por përdoret edhe tek shoqëritë dhe kombësitë të tjera. Të bëhesh prind është lehtë, shumë lehtë, sepse martohesh kur vjen dot koha për martesë. Ora biologjike e detyron njeriu në mënyrë pa vetdijen e tij që ai ka nevojë për bashort apo bashorte dhe martohet. Të bëhesh prind është lehtë, por të jesh prind ideal është arti apo kulmi i artit të jetës. Sepse këto është ai suksesi më i madh i njeriu që bën gjatë jetës dhe karrierës së tij. Dhe gjurmët që i lën njeriu pasi që të vdes dhe që nuk bëhet i pavdekur është në këtë dimension. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ne do të ringjallim të vdekurit dhe do të shënojmë në mënyrë të qartë atë që kanë vepruar, wa atharahum, dhe gjurmët e tyre. Gjurmët e tyre. Tash keti mundësi me thënë se çfarë është ky fenomen. Është problematik do të me përkthy. Bullizmi është nga gjuha angleze. Por para se të i vendoset ky emër të këtij fenomenit shumë të qoroditur, kanë menduar se çfarë emri do të më i lënë. Sepse do të ka definicion, apo më shumë se sa një definicion se çfarë është bullizmi. E që e kanë fjalën sidomos do të për periudhën në shkollë që është në mesin e nxënësve, edhe pse ky fenomen praktikohet dhe manifestohet edhe në shtëpi fillimisht nga prindërit. Praktikohet dhe manifestohet halet në mënyrë edhe më të rrezikshme edhe në vendet punës, sidomos do të bullizmi
seksual, kjo është halidot edhe më i rëndi për gjinin se për dy gjinita, mos sidomos gjinin femërore. Por pse do të është vendosur do të ky emër? Rënja e kësaj fjale, bullizëm, që në gjuhën arabe i thojnë e tenammur, e që rënja nëse ja heqim këto farë fjalë të shkronja të shtesë, e tenammur nëse zhveshmi i bën do tigër. Por nuk është fjala do të për tigrin do si simbol, por është fjala për natyrën e tigrit në xhungull. Leopardi, loani, ai do është instinktivisht, është krijuar në atë formë që për ta siguruar ushqimin, ai nuk din formë tjetër për gjahun përveç se me agresivitetin më të thellë, më të ashpër. Edhe nëse është kafsha disa herë do të më madhe se sa ai din do të për ta ngulfatur, ai din do të për t'jap do të fund do të jetës në mënyrën më të keqe do të mizore. Edhe i kemi pa do të me 10 herë dhe 100 herë, se si leopardi me shpejtësinë e tij din do të për ta që kaprolli apo dreni janë do të më të shpejt se sa do të leopardi. Mirë, po leopardi është leopard. Që do thotë? Bullizëm është lloj i agresivitetit, i dhunës, që bëhet nga një person ose disa persona në drejtim të një personit ose të një grupit me qëllim të keqbërjes, me qëllim të lëndimit, me qëllim që pastaj ta kesh ti në dorë dhe të manipulosh do të me të. Mirë, kur e ka do të zëna fillën? Që ky bullizmi që tash është që në shekulli 21, që krejt është fund në aspektin psikologët që e kanë quajtur si alarm, a ka ekzistuar në të kaluarën pa asnjë diskutim? Ose hala do të edhe më them, ky fenomen është me lindjen e njeriut. Kabili dhe Habili, keni ndëgjuar, kush ka qenë do të Kabili? Është babai i krimit, por është babai edhe i bullizmit, i cili do të më të pa drejt, nga zilia e tij, nga egoizmi i tij, nga egërsia, nga shtazarakja e tij, vjen deri tek vrasja vëllait të tij. Që do të thotë se fëmiu yt ka mundësi të jetë ose Habil ose Kabil, por dije mirë se ti do të përgjigjesh për atë farë edukatën që ja ke dhënë do të fillimisht do të fëmijët tënd. Statistikat e thojnë se kur janë pyetur personat nga policia dhe nga ata pasi që është bërë do të krimi, se ku janë ato arsyet, një prej arsyeve është do të prindi. Do të fillimisht agresivitetin, dhunën, fyrjen, shantazhimin dhe që me pas do të tjetrin do të në dorë, mirë do të nga edukata e familjes. Kam dëshirë do të tash si bë do të kjo. Bullizmi është forma të ndryshme, apo do të ngacmimi fizik, që i ka ato format e saja, që është rrahja, goditja, shtyrja do të me qëllim të dëmtimit të kështu me radhë, ose kemi do të kërcënim emocional, apo kërcënim, apo bullizëm psiqik, që kjo është më i rëndë se sa i pari. Për arsye se është e vërteta kështu, sipas statistikave në disa vende, mbi 50% të fëmijëve, nxënësve që kanë kaluar në periudhat shkollore, e që sidomos do të prej klasës së 5 deri në shkollën e mesme, mbi 50% janë goditur njëri prej këtyre formave, ose do të kërcënim fizik, ose kërcënim emocional dhe psiqik, ose kërcënime do të tjera, verbal. Por do të patjetër, kurse 17 deri 20% prej fëmijëve, statistikat që janë marrur në disa vende, kanë qenë në mënyrë të vazhdueshme që janë bullizuar nga të tjerë, nga grupet apo nga nxënësit, e që pastaj me fatalitet një pjesë e tyre kanë kaluar do të jetën. Ose i ka pasuar do të vazhdimisht jeta me probleme psiqike, ose me ngecje mendore, edhe deri tek vetvrasja. Që do thotë, vetvrasja dhe, sidomos do tek fëmijët, vetvrasja me kërcënimet që bëhen nga bullizmi, kanë lidhje si vëlla me motrën.
kanë lidhje në çdo vetvrasje që bën dot fëmiu, nxënësi, adoleshenti që bën vetvrasje, ai patjetër do të ka qenë i goditur do nga kërcënimet nga disa prej nxënësve dhe shokëve të tij. Patjetër. Mirë, si bëhet forma më e shpeshtë do të prej kësaj, bëhet prej gjuhës. Shiqoni, ti i prind e ke për obligim ta mësosh fëmijën tënd, ti thuash se gjuhën dhe dhëmbët duhesh t'i pastrosh deri 3 herë në ditë. Por nuk mjafton vetëm dhëmbët, higjiena e brendshme apo e dhëmbëve dhe gojës është më rëndësi jetike për shëndetin e njeriut. Mirë po ne i kanë ardhur vetëm dhëmbët i thojmë do të mi pastru. E vërteta është se duhesh me i thënë do të edhe pastrimin e gjuhës. Gjuha si organ që është nga tuli, i cili do të shkaktor është që shpesh herë do të thënë do të eshtra. Por nëse shiqojmë do si organ, është mesin e organeve që më së shumti ka bakterie vrasëse në trupin njeriut. Që do thotë që ti nëse nuk e pastron gjuhën, më spaku ke do të aromë të keqe do të prej gojës tënde. Për arsye se në gjuhën tënde janë me qindra mia, apo do të me miliarda do të bakterie që disa prej tyre janë do të vdekje pursi, janë do shumë të dëmshme. Ndikojnë në zemrën tënde dhe në organizmin tënd. Pra fëmiu tënd do është mi thonë do të kështu, pastroj dhëmbët, por pastaj do të pastroj do të edhe gjuhën. Për arsye se, sidomos para gjumit, sepse dëmton shëndetin tënd. Mirë. Islami dhe feja, çfarë qëllimi ka do të dimensioni tjetër, ta bën me dije se ti. Gjuha është e vërtetë që është shkaktar që ti të mos kesh një shëndet do të mirë nëse nuk din do të më maj do të pastër. Por gjuha është shkaktar pastaj që ta helmon shpirtin, dërgjegjen, ta humb këtë jetë dhe jetën tjetër. Po i shkoqismi një apo do dy rrethime. Aishtja, kush ka qenë do të Aishtja? Njeriu më i ditur pas vdekjes së pejgamberit alayhis salam. Ka qenë do të pasni diskutim do të intelektuale me plot kuptimin e fjalës. Ka qenë do të ajo që ka pas një mendje, sepse ka qenë do të gruaja e Abu Bekrit. Ka qenë do të me një familje do të më fisnike që ka qenë do të në Mekë. Aisha një ditë prej ditëve ka qenë do të me pejgamberin alayhis salam dhe i dërguari i Allahut po e përmend Sofien, njëra prej grave të dërguarit të Allahut. Dhe Sofia ka qenë do të një grua e ndershme, fisnike. Mirë po, bukuria është diçka që është relative. Ka njerë do të gjatësia, bukuria, dhe Aisha pa ndonjë qëllim, i thët hasbuke min Sofia. A nuk të mjafton që mos e përmendësh Sofien për arsye se kedhe o kedhe. Dhe çfarë do të kjo është kedhe o kedhe? Ka bërë në mënyrë gestikulive vetëm dorën. Që do thotë që Sofia është e shkurt. Ka pas do të shtatin e shkurt. Krahasim do tash me Aishën, ka qenë do të shumë më e shkurt. I dërguari Allah do të çfarë ka ndodhur? Është skuqur fytyra e tij. Dhe është drejtuar do të bashortës që ka dashur më shumë se çdo njeri. E ka dashur më shumë se sa Abu Bekri. Dhe i ka thënë laqad qulti ya Aisha, o Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahr. O Aisha, ke thënë një fjalë që nëse trozohet, nëse hidhet në deti dhe përzihet me deti, la mazajathu, do ta trozonte detin. S'ka fol fjalë, por në mënyrë gestikulive, sepse bullizëm është edhe të mos flasësh, mirë por mënyrë gestikulive ta nënçmosh, ose përshmosh nxënësin, shokun e kështu me radhë. Kjo është morali. Që do gjuha është ajo e cila njeriu dohet të ketë kujdesin më të veçantë në trupin e tij pas zemrës së tij. Gjuha dhe zemra pastaj do të janë do të ndërlidhura shumë. Do të shiqojë do çfarë fjalori ka do të personi, ti e tregon do çfarë intelekti, çfarë morali, çfarë sjellje, çfarë ka besa edhe në zemrën e tij. Sepse do gjuha është do sikurse një gallushtër që nxjerr do nga kazani që është zemra. E nxjerr do nga zemra, sikurse do gallushta që nxjerr do prej kofës ose prej asaj tenxherës që ne do të marrim do të xhellën. Po tregoj do të edhe një rast shumë shpejt që pastaj do ndërlidhemi me statistikat.
edhe me rrezikun e këtij fenomeni që është global e që pas një diskutim edhe tek ne ndoshta është edhe më shumë se çdo vend tjetër, për shkak që shteti ka dallim do të prej shteti. Omeri, po e keni parasysh, Omer nuk lind nëna. Kështu është. Bindja do të me qenë do të tillë që personalitet sikur se Omeri nuk lind më. Në kohën e tij ka qenë do të një prej sahabive të ndershëm, Amr ibn Asi. Ky Amr ibn Asi është çlirimtari i Egjiptit të sotshëm, por ka qenë do të njëri prej njerëzve me autoritetin më të madh. Pasi që çliron do të Egjiptin e sotshëm, edhe kalojnë do të muaj, kalojnë ndoshta edhe vite, një ditë prej ditëve, djali i tij, i cili do të ka pas tash një pozitë, parsisht është djali i guvernatorit, djali i Amr ibn Asit, dhe filloi do të për të bërë do të garë të kalërimit. Kalërimi në atë kohë ka qenë do të sport, ka qenë do të me plot kuptimin e fjalës edhe argëtim edhe sport. Dhe një vendas, një kypti i cili do të ka qenë do të me priardhje nga Egjipti dhe me besim do të i krishter, djali i këtij personi i cili ka pas edhe ky do të ska dyshim do të një reputacion, dhe e kalon, gjithsesi do të ja mund do djalit të Amr ibn Asit. Dhe pasi që e mund, kë me atë krenarin se kush është, ja disa kamxhik. Edhe ky shkreti të e pas parasysh që s'mund të mju hakmar parasysh se e ka ditë se djali i kujt është, dhe prapë kësaj i thëtë që unë jam do të djali i dy fisnikëve. Ka pas fjalë do të për prindrit e tij, për shkak të autoritetit që ka gëzuar. Në këtë rast babai i tij shkon do të në Medinë, por prej Egjiptit shkon do të në Medinë. Edhe e ka ditë se kush është Omeri. Dhe i drejtohet Omerit thotë se ka ndodhur kjo kështu. Omeri në atë çast e urdhëron do të një dërgues që të vjen me atë ardhin më të shpejt. Amr ibn Asi që ka qenë do të ai çliruesi i Egjiptit, bashkë me të birin e tij. Dhe pasi që vjen në Medinë, Omeri i drejt me urtësinë e tij që ka menduar kuranikisht prej momentit që ka pranuar Islamin, e vërteton se a ka ndodhur kjo. Dhe pasi që jetë do të përgjigjet se ka ndodhur saksisht do të kështu, ja do të kamxhikun këtij djalit të këtij krishterit kiptiut, dhe i thotë godit e djalin e Omer ibn Asit, godit e derisa të shfryhesh, godit e derisa ta merr mendja që shmodon nuk ka do të nevojë. Edhe ky e merr do të e godet mesin e gjykatës, një herë, dy herë, tri herë derisa do të shfryhet. Pastaj do të au kry do të godit e babain e tij. Shoqë do të kush është babai i tij? Ka qenë do të njeriu me autoritetin më të madh në Egjipt, çliruesi. Dhe në këtë rast atë do të më mjafton. Ky do të më ka godit, s'm ka godit do të babai i tij. Omeri do të në këtë rast do mos ta kishte pas mbështetjen e tina, nuk të kishte goditur do të kë. Dhe i drejtohet Amr ibn Asit me këtë fjali të artë, duke i thënë: "Meta sta'ba'tumun nase, wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara." Fjali e artë që i paraprind para çdo qytetërimi, para çdo fjale që do të thrasin do të për emancipim dhe për liri dhe për të drejta. Kur i keni robëruar njerëzit, kur nënat e tyre i kanë lindur të lirë. Kur i keni robëruar njerëzit, e kur nënat e tyre i kanë lindur të lirë. Të kthehemi do tek bullizmi. A ke do të përgjësi? Ke do të përgjësi ti si prind? Të jesh shumë vigjilent. Për arsye se edukoje fëmijën tënd që të ketë kranari deri në fundin e jetës tij. Pra, ti fillimisht mos ja kërcëno do të kranari. Ti do të fillimisht mos e bër do djalë apo vajzë që ajo të jetë e nënshtruar, sepse momenti kur ajo nënshtrohet ndaj teje si prind për shkak të autoritetit që ke, dije se do të nuk jetë do të edukator do të i suksesshëm. Ajo do të nënshtrohet pastaj do të edhe njerëzve të tjerë. Mirë, po edukimi që është temë në veti, e që do t'i shtjellojmë, për arsye se është nevojë, është temë do të në veti, e eduko djalin dhe vajzën, që ajo do të nuk lejon do të që t'ju cenohet krenaria, qoftë edhe për prindërve, qoftë edhe për gjëshërve, qoftë edhe për çfarë do të njerëzve. Ajo që është hala do të edhe më rrezikshme në kohën kur jemi duke jetuar, është bullizmi kibernetik apo bullizmi elektronik. Kush prej nesh nuk ka telashe nëse je do të prind, ke do të një fëmijë, 2 fëmijë, 3 fëmijë, 4 fëmijë, e që do të nuk je i kërcënuar prej këtij fenomeni që realisht ti nuk e din kurse fëmiu është në depresion, është në stres, është në ankth,
prej këtij fenomeni që është shpërndar jashtëzakonisht nëpërmjet rrjeteve sociale, Facebookut, Instagramit, Snapchatit, që janë ato që tash adoleshentët të gjithë i kanë. Pra nëse ti nuk je i afër me fëmijën, edhe ta bën të shët, mos bësh xha i këtyre njerëzve që nuk janë të pakët, dije se e ke humbur fëmijën tënd. Dhe nganjëherë do bëhet vanesa aq e madhe sa që problemet psiqike e shoqërojnë edhe si bashkëshort, edhe kur të punësohet deri në vdekje, si rezultat i këtij abuzimi, i këtij kërcënimi që janë dot të ndryshme, qoftë fizik, qoftë verbal, qoftë emocional dhe psiqik. E lutem Zotin Madhërisëm që të jemi për atyre që të jemi të vetëdijshëm, jemi prindër që na ka dhëruar Zoti i Madhërisëm, por kemi përgjegjësi të madhe ndaj fëmijëve, sepse përgjegjësia ndaj tyre është do të japim llogari në ditën e llogarisë. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.